Princesha e Uellsit Kate Middelton shokoi opinionin me deklaratën e saj se ka nisur trajtimin kundër kancerit. Prej muajsh mungesa e saj në evente publike ngjalli vëmendje dhe tituj të fortë në media. Dalja ka mbyllur diskutime teksa princesha ka kërkuar të respektohet privatësia e saj dhe e familjes deri në shërimin e saj të plotë.